Sot u bë hapja e restorant Shia në qendër të Malisheves. Me një staf profesional, shërbim cilësor dhe ambient mjaft ngrot, restorant Shia ofron gjithçka që ka i ka munguar qytetit të Malisheves. Pronari i këtij restoranti ka thënë se menyja është e pasuruar me ushqime nga skara, pasta, ushqime tradicionale, ushqime deti dhe shumë të tjera. E përveç kësaj nuk i mungon as menyja ditore. Ai ka thënë se dera e këtij restoranti është e hapur për të gjithë klientët. Noi nu știm în post ca scot regionale șeves, în momentul gjithë ushqimit që janë prej skarës, gjela, për në post edhe prej ushqimit ditë. Dhe shka shka, s'ka post regionale șeves, më nëmë që mui me arrit qëllimin për të klien, të varë më shërby, më do i knoqer me cilësi, me kvalitet, me gjithë. Kafi, restorantit Shia, mundet me kon një risi për Malishev, sa është me kuzhin të hapër, me shërbim maksimal gjithë sendre. Qytetarët janë mirë se ardhën gjithë ku, dyrët janë të hapër për gjithë mishteri, për gjithë klient, ushqimi, gjithë sen, ka me kon pritja, ka me kon maksimale, për gjithë mishteri.